Ishte intervista e sytë shtohat, pra ku i ftuar ishte Agim Shahini, ndërsa tash është koha për një tjetër intervistë të cilën do të realizojmë nëpërmjet Viberit. Do ta kemi direkt nga Ulqini Arjan Henci. Mirëmëngjes Arjan. Mirëmëngjes, përshëndetje nga ministri i Aknasisë së Kosovës, se më tani zgjidhet në Excel për shkak të pamundësisë me cilën në Kosovë. Kështu që jemi të punu për edhe pse Ulqini nuk është Excel, është pjesë e tonë. Normalisht Ulqini është Dioni, po na ka marr malli shumë ministër për Ulqinën. Po, unë zakë për qëta, unë edhe Lola jena këtu, edhe njësa mësafir që mjë përfajsu juve dënjësisht, edhe mjë avjek mollin për mes fotografive të ndryshme. Po, edhe përshojmë foto shumë të bukra që po lanë soni her pas here, a keni mbet atje edhe jo, a keni ndërmend me u këthy, apo jo, në Kosovë? Na kena mbet me qef këtu, për heqë që s'ki kemi arë, që 6 javë kemi arë, dhe u vënë ngoti që ka fillimi që shurit ke shumë i mirë dhe janë njësë nëtë shumë mësafirë, mirë po më bëllën kufete dhe i pak sa povrehet, jo pak sa povrehet shumë më mungesa e mësafirë dhe në Ulqinë dhe në mollin nëzim e përgjësi. Po vetë mungesa për jo? Qëse se povrehet mungesa nuk ka shumë njerëz, ka shumë pak njerëzve, dhe nuk më rekordin njerëz i vogël i njerëzve, po Ulqinë është i gatë shumë krejtë dhe gjitha moment përmenin që se të regulohet situata dhe pse dorën zemë nuk mujna me pritë me pritë numër të matë mësafirëve, ka mësafirë nga Evropa, fillojnë me ardhë vitë, po fillojnë me ardhë dhe kam fillu veç me ardhë, prej Polonisë, prej Qekisë, prej Francës, prej Qenë Hakë Kufirë, këtë javë pritët më rritë numëri i tyne, dhe pritët masë një në kryu shkolla, të ashtë në Gjermani edhe në Zvicër, pritët edhe bashkëdhetarë të onë me ardhë në përshemë të të. Po, pritët pra, nështëta mu qelë së shpeti edhe kufit të kësorë, përshak se ata të Evropës janë të lijumë, ndërsa kufit të kësorë nuk janë të lijumë ende të kalohën në Ulqenë. Jo, ku fitoksor po, janë të lejumë, po vinë jesë me vetura, shihet fluksi veturave me të rezistime të Gjermanisë, e Svisrës. Shqipëri se këto, po flasë për vendet që rëthojnë në malë në zi, jo për Evropën. Nështë sa dhe po presim se shpeti mu licensu që të laboratorit private edhe me mujtë njesë me bu testin, me ardhë i kalu kushimet edhe me hjek pan nga stresi, pandemisë edhe nga këto tema që i munojnë për detë edhe. Por, më shpresojmë që kam ndodhë së shpeti, sepse edhe na kemi mbet të izolum këtu në Kosovë, dhe pse më smarë me shiu bukurit e Ulqinë dhe më knaqë me Ministrinë e Knaqësisë të Kosovës atje. Definitivisht, na jena të gatshëm i presëm, dhe pse na jena me folit veç për Knaqësi, dhe masi është tam një Ministrë, nështë të takën edhe mu me dhëmë prejtimet rajshme që nesër kanë më qenë kufete dhe kena më knaqë krejtë. Po, beson që do të hapen. Duke që numërëve që ka fillu me urit edhe atje, edhepse një ko u pretendu që do tjetë Ulqini vendi parë që do të faktikisht mali zi vendi parë që do të dalë pa asë një rast, mirë po kemi parë që ditëve të fundit veç ka fillu të rritët numëre i të infektuarve me COVID-19. Po, numëri është rritë këgja shumë edhe këtu janë masat, janë ndalesat ndryshme në orën 12 në byllën lokalet, nuk ka orë polisore, por në byllën lokalet në orën 12, nuk lejohen të bimet e mëllaja, kësi gjanat zakënshme që janë masat dhe si pasë obëshes e rekomandimeve tynet. Që shi kanë mirë pritë qëtëtartë atje, apo i respektojnë? Qëtëtartë i respektojnë shumë, nuk ka gjasa me hinë minimarket pa maska, po në banka, në institucionet të ndryshme, respektojnë njerë zakonin shumë, nuk vlenë, nuk shrepa me në edhe njerës shumë që enën, po për punduket që pra vrehet ma pak se sot e na, edhe masi Ulqini ka hapsir shumë madhe, e numri banorëve është i vogël, qkepja në për plajat e madhe, masat të sigurisë janë shumë atë maja, rekomandime zbatorma me regull, qadrat janë lërnja në tjetërës, kështu që për ata pak pushus që janë këtë, ata që pritit me ardhë, besaj që gjithë shka ka me konë në regull, nuk janë të rezikun për virusit, qofseve, edhe ata i respektojnë rekomandimet. Po për bizneset, cëla është humbja e tynë nga virusit? Po për bizneset njësoj problemet që gjithë këmë në botë, e po sa që reshtë para fërsisht si të nanë, nuk mujnë me funksionu, plajat janë ketë gati në në qëndjet që janë shumë plajat, shumë lokale, për kësajnë a jetojnë për turizmit edhe për gastronomis, humbjet janë të mëdhaja, normal të ketë janë të gatshur me punu, edhe kur djetë që këta tre mujtë për Ulqinin janë mujtë ma transishëm të kretë vitit për ta, atëherë sigurisht se nga përret një kohë pak sa e vështirë. Unë poroj që me kalu sa ma shpejt edhe me mujtë me ardhë me lëviz të lirë në Malzi, në Ulqin, në atë vendë të bukra, edhe me u knaqë e Ministria e Knaqësisë.
Urimet tani bashkangjit na dhënë dhe jo kam bie shëndet tashmë me po gjuna në bazen pak se të prit mu inkuadru. Edhe pse zakonisht unë kisha pasur me fol vetëm për knasi, po se ndodhi sot me fol më shumë më parë me virus se sa me punën tonë me knasin, po e tillë është situata momentale sikur apo sikur më bëu. Si do të qofë na shpresë ministër? Definitivisht, që është shpresa vetë së fundit edhe kam më mirë, po kur tek shirim ka dalë. Kishim pas çaf me të pa tu gjujt në pishin ose në Hajt për hot për hotër ti u bëj se se po ta në plan. Ti se po ta plan atje ai. Ai se po ta plan. Për sa e shu, thuj. A, dhe përshëndetje këtë, miru po përshëm. Përshëndetje edhe për ty, po të shohem. Përshëndetje. Ciao, ciao. Ciao. Eu fresco o espírito de Arianeta.